Gjykata e Tiranës vendosi të lërë në burg 4 persona të akuzuar si të përfshirë në shpërndarjen e kokainës, të cilët u kapën gjatë operacionit të 27 korrikut në zonën e varit të Bamit, ku u sekuestrua mbi 1 kg kokainë. Gjykata liroi drejtuesin e Bencit të arrestuar për kundërshtimin e policisë. Gjykata dha masën arrest me burg për Gentian Kore, Erjon Prenga, Jaltin Gega dhe Tavlan Çoku, ndërsa për Gazmir Canin, drejtuesi i mjetit i Benc, që iku policisë arrest shtëpie. Prokuroria ndërkohë kërkoi arrest me burg për 5 të arrestuarit: Gentian Kore, Erjon Prenga, Jaltin Gega dhe Tavlan Çoku, të akuzuar për prodhim dhe shitje narkotikësh, ndërsa Gazmir Cani për kundërshtim të punojësit të policisë së rendit publik. Referuar dosjes së prokurorisë për operacionin e 27 korrikut në zonën e Xhamlikut, ku sekuestruan mbi 1 kg kokainë, përfundoi me arrestimin e 5 të rinjve. Tre prej tyre kanë refuzuar të japin deklaratat e tyre, duke u shprehur se do të flasin në një moment tjetër.